Përshëndetje të nderuar teleshikues, po japim edicionin e lajmeve në televizionin 4+. Ndal kultivimi të bimëve narkotike. Kjo ka qenë tema e seminarit që Komisariati i Policisë Lushnjë organizoi me kryetarët e fshatrave dhe punonjësit e policisë. Pavarësisht se Lushnja vitin e kaluar nuk ishte asnjë rast të kultivimit të bimëve narkotike, shefi i Komisariatit theksoi se do të ketë tolerancë zero ndaj çdo shkelësi të ligjit. Komisariati i Policisë Bashkia Lushnjë organizoi sot një takim me qëllim sensibilizimin e publikut për të thënë ndal kultivimit të bimeve narkotike. Takimi u zhvillua në mjediset e muzeut historik të qytetit. Morën pjesë kryetarët e fshatrave të Bashkisë Lushnjë në punës të administratës nga njësitë administrative dhe punonjës të shërbimeve policore. Ndodhej në këtë mbledhje pune edhe kryetarja e Bashkisë Lushnjës, zonja Eriselda Sefa, e cila në fjalin e saj theksoi se kryetarët e fshatrave dhe administratorët kanë përgjegjësi ligjore për të sinjalizuar dhe parandaluar çdo rast që ka të bëjë me kultivimin e bimeve narkotike. Ashtu si që keni marrë dhe një optimi, ne sot kemi kërkuar për disa detyra që në fakt ligjin pushtetit vendor. Këtarë për shafën e marë administratorët, apo qofte në sektorin e në qëtë të civile për bashkisë, janë arkon në përgjërsi i gjore. Dhe një nga pikat, në cila është pjesë e disë dhe sot, është dhe të vishë të lukta kundër kultivimi të bimëve narkotike. Në këtë proces të ashtu si që e për mërë ligji që do të muaj i bërë një raportime për kace, dhe të gjithë duhet të vazhdojmë, si mësë është dhe të vinë një gjojë të në të të përgjigjeni, në mënyrë që asë kush për nesh, nesë në të të probleme. Këtë praniqin këtu kemi zëvënd drejtori me policisë Qarkut, shetin e komisariatit, por edhe prokurori, si përfajsuës të institucionat të tyre, të cilët janë dhe institucionet, të cilët do t'japin në ato detyrat dhe përgjegjësit që kemi së cili prej nesh për të realizuar së në mirë këtë detyrë. Prandaj fitoja nga ajoj që angazhimi, por edhe përgjigja drejt kujt detyre që do të mërkohet, në mënyrë që kemi sa më vetëm kundrejt qytetarëve ta, por edhe ligjit. Shefi i Komisariatit të Lushnjës, zoti Agim Basha, në fjalën e tij theksoi se gjatë vitit të kaluar në Lushnjë nuk kemi patur asnjë rast të kultivimit të bimeve narkotike, prandaj kërkohet që të qëndrojmë në këtë pozicion dhe të rritet përgjegjësia e kryetarëve të fshatrave të çdo punonjësi publik që kanë detyrim ligjor sinjalizimin, sepse do të kemi tolerancë zero ndaj shkelësve të ligjit. Ne kemi një strategji e cila ka të bëjë me luftën kundër krimit të organizuar. Për vitin 2021-2025, pra është një strategi e policisë shtetit. Gjithashtu, janë planet e veprimit të drejtorisë përgjithshme të policisë shtetit, të drejtorisë vendore të policisë dhe të komisariatit të policisë Lushnje, të cilat kanë planifikuar çdo veprim të detajuar në bashkëpunim me pushtetin vendor dhe të gjitha strukturat e pushtetit qendror që kanë aktivitet në bashkinë Lushnje, si dhe OJF-t, median dhe çdo aktor dhe faktor që ka rol dhe përgjegjësi për të angazhuar në këtë sfidë që është një sfidë praktikisht një sfidë e përbashkët dhe jemi kemi marrë masa që të ndëshkojmë çdo autor të mundshëm që do tentoj të kryej këtë bashkëpunim në drejtimin e prokurorisë dhe kryesorë Lushnjë. Në takim folën edhe në ndërtori i policisë së qargut Fierë si edhe prokurori. Kryeministri Edi Rama është duke zhvilluar një vizitë miqësore në Afin. Në fjalën e tij, kryeministri tha se marrëdhëniet mes dy vendeve tona janë shumë të mira. Kryeministri Edi Rama ditën e dytë të vizitës në Greqi ka nisur me kryetarin e parlamentit grek Konstantinos Tasoulas.
Ata vlerësuan marrëdhëniet shumë të mira që ekzistojnë mes vendeve, si dhe shprehën dëshirën dhe vullnetin e përbashkët për forcimin e tyre të mëtejshëm, si dhe për thellimin e bashkëpunimit në fusha të ndryshme. Kryeministri Edi Rama dhe kryetari i parlamentit Konstantinos bashkëvlerësuan rolin e minoritetit grek në Shqipëri dhe komunitetit shqiptar në Greqi, si ura solide miqësie mes vendeve. Është kënaqësi e veçantë që jemi sot në Athinë. Marrëdhëniet tona janë shumë të mira dhe në përmirësim të vazhdueshëm. Dëshira e dy anëshme për t'i forcuar këto marrëdhënie çdo ditë është shumë e madhe dhe baza e këtyre marrëdhënieve janë padyshim të dy popujtan dhe urat e forta mes nesh. Janë qoftë qytetarët grek që jetojnë në Shqipëri dhe qytetarët shqiptar që jetojnë në Greqi, u shpreh kryeministri Edi Rama. Nga ana e tij, kryetari Tasoulas shprehu mbështetjen e Greqisë në rrugtimin evropian të Shqipërisë, duke vlerësuar progresin e bërë nga vendi ynë në këtë aspekt. Me të drejtë vendi juaj synon ecjen drejt integrimit evropian. Me të drejtë vendi ynë mbështet rrugtimin evropian të Shqipërisë. Me të drejtë të dyja vendet tona duke pasur ura lidhëse, minoritetin grek në Shqipëri dhe komunitetin shqiptar në Greqi po ecin përpara, u shpreh ai gjatë takimit. Rama gjithashtu i dhuroi një shishe verë dhe një libër. Kjo është për mbasi zien deputetët në parlament. Dhe ky është një libër i autorin e kemi këtu. Eko në dobi si grafea. Êshtë përkëtimi në mbreqisht i... Se vinti metafrasi. I libri ti. Stavrodromi, Crossroad. Këtë poli. Falenderit shumë. Dita e Sultan Novruzit është festuar edhe nga shqiptarë amerikanët në Michigan. Në këtë fest ka marrë pjesë e ka përcjell mesazhe për unitet mes shqiptarëve edhe Prinz Leka. Shqiptaro-amerikanët e komunitetit Bektashi dhe pjesëtar të besimeve të tjera fetare në Michigan u bën bashkë për të festuar ditën e Novruzit dhe ditë lindjen e Imam Aliut. Në ceremoninë e festës mori pjesë edhe trashëgimtari i fronit mbretëror Prinz Leka II. A i tha se ndihet krenar kurse komunitetin shqiptaro-amerikan që festoni bashkuar, pa marrë parasysh për katësin fetare. Krahas mesajit për unitet, Prinz Leka u bëri thirrje shqiptaro-amerikanëve që të integrohen plotësisht në shoqërin amerikane, sepse si pas ti, kjo është mënyra më mirë që ky komunitet të ndimoj vëndet e origjinës. Në këtë moment, së unë uroj që komunitetit shqiptar të Amerikës të të fillojnë të përforcojnë pozicionet e tyre në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sepse ne kemi nevoj për miq të fortë në Amerikë, kemi nevoj për një lobby aktiv që është në shërbim të kombit. Kusë në Shqipëri jemi duke avancuar, për kemi nevoj edhe për një orientim drejt për drejt që është me një frymë demokratike si që ka Amerika. Kjo është vizita e parë e trashëgimtarit të familjes mbretërore në deqen e vetme shqiptare në Shtetet e Bashkuara. Para ardhës i ti, mbret Leka i parë i kishte bërë një vizitë të ngjashme në vitin 1979. Priusi i Teqes, baba Eliton Pashaj, tha se ndihet i lumtur që po vazhdojnë lidhjet me familjen mbretërore shqiptare, e cila sipas ti ka meritën që sot në Shqipëri ndodhet krye gjyshata botërore bektashiane. Dita e Novruzit njihet ndryshe edhe si dita e rilindjes së madhe. Teqeja është themeluar në vitin 1954 nga baba Recep. Dy vite pasi emigroi nga Shqipëria në Shtetet e Bashkuara për të shpëtuar nga përndjekja e komunizmit. Takimi i Ohrit Kurti Vučić shënoi një hapër para drejt normalizimit të marrëdhënieve të dyja vendeve. Ndonse opozitat e të dyja vendeve kanë kritikuar marrëveshjen, negociatorët perëndimor inkurajojnë palët që të mos pengojnë njëra tjetrën në progreset integruese.
I dërguari amerikan për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar tha të hënën se pajtimi ndërmjet Kosovës dhe Serbisë për zbatimin e marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet tyre është historik dhe palët duhet të fillojnë vënien në jetë të saj. Në një konferencë në distancë me gazetarët ai tha se marrëveshja e së shtunës në Ohër është fillimi i ripajtimit ndërmjet Serbisë dhe Kosovës që kanë detyrime ligjore për të përmbushur. Serbia tha ai duhet të fillojë njohjen e disa dokumenteve të Kosovës dhe simboleve të tjera kombëtare njoftimeve dhe gjërave të kësaj natyre. Për Kosovën është e rëndësishme që të fillojë hartimin e versionit të saj të Asociacionit të Komunave me Shumicë Serbe. Ka shumë detyrime të tjera, por mendoj se këto janë më të rëndësishme, tha zoti Escobar. Sipas marrëveshjes të shtunës, Kosova është zotuar të japë një shkallë më të gjerë të vetë menaxhimit komunitetit serb në Kosovë dhe të zbatojë marrëveshjen. Në një pjesë e opozitës dhe kritikëve të kryeministit Kurti, kjo është interpretuar si autonomi e gjerë për komunitetin serb. Ekziston një paragraf i cili flet për një nivel adekuat të vetmenaxhimit të komunitetit serb dhe natyrisht ne do të udhëhiqemi prej standardeve më të larta që serbët në Kosovë të mos kenë asnjë cënim, asnjë diskriminim, tha kryeministri Kurti. Plani evropian për të cilin palët u pajtuan më 27 shkurt në Bruksel kërkon që palët të mos pengojnë njëra tjetrën në proceset integruese, por nuk kërkon njohje të ndërsjellë. Duhet të bëj të qartë, është një marrëveshje që ne trajtojmë të tillë të dyja palët hyjnë në të mesrë dhe Bashkimi Evropian e konfirmoi se është e tillë në sytë të tij, tha zoti Escobar. Të përgëzuar nga diplomacia perëndimore për marrëveshjen e së shtunës, udhëheqësit e Kosovës dhe të Serbisë po përballen me kritika në shtëpi. Opozita ftoi për të njëjtën në seancë parlamentare kryeministrin Kurti të raportoi për marrëveshjen për të cilën një pjesë e opozitës tha se do të dëmtoi për një periudhë të gjatë proceset integruese të vendit. Vizitën e presidentit kinez në Moskë, shtypi rus e ka publikuar si forcim të miqësisë. Presidenti kinez, i cili bën vizitën e parë në Rusi, ka deklaruar se do të jetë ndërmjetës për pushimin e luftës së Rusisë ndaj Ukrainës. Presidenti kinez mbërriti në Moskë të hënën ku pritet të paraqesë Pekinin si ndërmjetës të mundshëm për paqen në konfliktin e Ukrainës, ndërsa presidenti rus Vladimir Putin shpreson të sigurojë mbështetjen e tij përballë presionit perëndimor. Rusia po e paraqet vizitën e presidentit kinez si dëshmi se ka një mik të fuqishëm të gatshëm për të qëndruar krahasaj përballë një perëndimi armiqësor të cilin po e akuzon se po përpiqet të izolojë Moskën. Një studiuese në Qendrën për Siguri Amerikane thot se vizita e tij në Moskë përcjell një sinjal shumë të rëndësishëm në mbështetje të tij dhe sigurisht synimi është për të treguar Shteteve të Bashkuara në veçanti se këto dy vende janë në një linjë. Ekspertët thonë se propozimi i paqes është veçanërisht i rëndësishëm për Kinën. Është vetë Kina ajo që është më e interesuar për propozimin e paqes sepse situata aktuale është shumë e pafavorshme për të. Lidhjet e saj ekonomike po dobësohen, tregtia ndërkombëtare gjithashtu logjistika e infrastruktura. Kina është në një presion shumë të madh, thot profesori i Universitetit Shtetëror të Moskës. ZDNS i shtëpisë së bardhë për sigurinë kombëtare John Kirby i tha zërit e Amerikës para vizitës se Washingtoni është shqetësuar që presidenti Xi nuk ka biseduar me presidentin Ukrainas Vladimir Zelensky. Do të shqetësoheshim nëse nga ky takim do të dilej me një lloj thirrjeje për një armpushim sepse një armpushim në këto momente do të mbështeste përparimet e Rusis në terren, thaj. Zoti Xhi është udhëheqësi i parë i huaj që shtrëngon duart me zotin Putin, që kur gjykata ndërkombëtare penale lëshoi një urdhër arresti për të premten lidhur me deportimin e fëmijëve Ukrainas në Rusi. Moska e quajti akuzën një veprim në valën e shfaqjeve qarta zi armiqësore dhe Pekini tha se ajo pasqyron standarde të dyfishta. Komisioneri i lartë i Bashkimit Evropian për politikën e jashtme Borrell tha se megjithse Moska thotë se vendimi i gjykatës nuk është i vlefshëm, pasi Rusia nuk e njeh atë, ai duhet parë nga pikpamja praktike. Nëse presidenti Putin udhëton në një nga më shumë se 130 vendet që kanë nënshkruar këtë traktat ndërkombëtar, ai duhet të arrestohet menjëherë. Kjo është diçka që duhet të marrë seriozisht në konsiderat sepse ne mund të negociojmë çfarë duam, por ky vendim i gjykatës mbetet i vlefshëm. Putin do të arrestohet nëse udhëton në ato vende. Presidentët Putin dhe Xhi po mbajnë sot bisedime jo formale dhe do të marrin pjesë në një darkë për ndërtim të udhëheqësit kinez. Para fillimit të agresionit rus në Ukrainë, të dy presidentët kishin deklaruar se kishin një miqësi pa kufi. Megjithatë, Kina është përpjekur ta paraqesë veten si neutrale në konflikt.
Të nderuar teleshikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë mirëpafshim.